Mbajtësit e simboleve të afrohen për dorëzimin e simboleve të policisë së shtetit. Ftojmë drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, drejtues madhor Gledis Nano, për realizimin e betimit dhe për të mbajtur fjalën e rastit. I nderuar zoti ministër, në këtë çast solemn, në respekt të veprës të gjithë brezave të policisë shqiptare, në shenjë nderimi, detyrimi dhe respekti për gjakun e punojësve të policisë, të rëndë dhe të plagosur në krye të detyrës, në emër të gjithë punojësve të policisë së shtetit, të vendosur për të mbrojtur rendin e sigurisë publike dhe për të garantuar zbatimin rigorozisht të ligjit në nderin tim personal. Betohem për të mbajtur me nder flamurin e policisë së shtetit. Betohem. I nderuar zoti ministri i Brendshëm, të nderuar drejtues të lartë policisë së shtetit, të nderuar përfaqësues të SBE i Citape Pameka, të nderuar kolege qytetarë, besimi detyrës drejtorit përgjithshëm policisë së shtetit për te privilegjit më ngarkon me përgjithsinë për të qenë lartësinë e detyrës në shërbim të qytetarëve dhe në nderim me përulje ndaj mundit, sakrificës dhe gjakut të derdhur nga çdo dëshmor i përjetësuar në yll në memorialin e kujtesës së policisë shtetit. Ndaj gjej rastin së pari të shprej një falënderim të posaçëm ministrit të brendshëm dhe kryeministrit të Shqipërisë për besimin e dhënë në këtë detyrë të re si drejtor i përgjithshëm i policisë shtetit. Profesioni im nuk ishte një zgjedhje karriere, por pasion, i frymëzuar nga babai im, ish oficer policie. Në këto dy dekada në radhë të policisë shtetit, nga pozicioni më i ulët e deri në detyrat e larta, kam kuptuar se ky institucion është një pjesë kryesore e jetës time që kërkon angazhim dhe përkushtim të lartë në çdo detyrë. Sfidat për policinë janë të shumëfishta. Puna dhe rezultatet pozitive të arritura nga paraardhësi im zoti Ardi Veliu kanë nevojë të çohen përpara. Qytetarët presin nga policia e shtetit standarde të tjera reagimi dhe sjellje në zgjidhjen e problemeve të tyre. Dhe ne do të bëjmë maksimumin për t'i arritur. Por në të gjithën kohë, kërkoj për tyre ta konsiderojnë organizatën tonë si një partner. Roli i tyre është i pazëvendësueshëm në suksesin e punës tonë. Ndaj do të jem gjithnjë inkurajues që bashkëpunimi qytetar-polici sa të vi e të forcohet edhe më shumë. Gjithashtu, prioriteti im do të jetë intensifikimi i bashkëpunimit me të gjitha agjencitë ligjzbatuese në vend, partnerët ndërkombëtar dhe misionet që asistojnë policinë shqiptare. Ne synojmë një polici më të trajnuar, me kapacitetet të shtuara në fushën e digitalizimit, mirë menaxhim të çdo burimi njerëzor, bazuar në meritokraci, të cilat janë parakushtet për një hap cilësor
çka do të rendiste shpejt policinë shqiptare, cilësisht krah policive europiane. Unë ju garantoj se me angazhimin tim maksimal do të vazhdoj më tej në çuarin përpara të reformave në policinë e shtetit, duke synuar rritjen e aftësive profesionale dhe operacionale në përmbushje të misionit pushtetues që ajo ka. Nuk dua të ndale më gjatë në këtë fjalë përshëndetëse, por në ditën e parë të detyrës time si drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, dua të shfrytëzoj rastin e t'ju uroj çdo kolegu suksese në përmbushjen e angazhimeve që burojnë nga respektimi i ligjit. Të gjithë ne jemi betuar në ditën që kemi marrë detyrën. Ndaj kërkoj angazhimin tuaj maksimal në realizimin e detyrave funksionale sipas betimit që të gjithë ne kemi bërë. Edhe njëherë ju faleminderit për besimin. Faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, duke i uruar drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit suksese në detyrë, ju falenderojmë për praninë tuaj në këtë ceremoni. Faleminderit.